Shefi i qeverisë Edi Rama prezantoi të gjitha masat e marra për forcimin e kontrollit mbi territorin dhe mbrojtjen e hapësirave publike. Kryeministri vuri edhe një herë pikat mbi për ndërtuesit dhe zaptuesit e hapësirave publike. Kjo është një tjetër mas për të garantuar që kush blen apartament është apo dyqan është i sigurt që po blen një pronë të regjistruar dhe të regjistrueshme, nuk po blen një pronë që s'do ta regjistroj dot kurrë ose do presim me vite se duhet pastaj të kalojmë proces legalizimi, ndërkohë që ndërtuesi ka ikur në drejtim të paditur. Kemi parashikuar rregulla shumë të qarta për konfiskimin për interes publik apo për strehim social. Dhe çdo ndërtim që do të shkel lejen në masën mbi 2% që konsiderohet në praktikën ndërkombëtare si një masë e arsyeshme ndryshimesh gjatë procesit të ndërtimit, do të konfiskohet për interes publik apo për strehim social. Dhe nga ana tjetër kemi bërë dhe një dallim që deri në masën 10%, pra midis 2 dhe 10, konfiskohet vetëm ajo shtesë. Edhe përdoret ajo sipërfaqe. Me qëllim kontrollin e territorit, do të ketë monitorim në kohë reale përmes teknologjisë me dronë dhe GPS-et e kamerave në kantierët e ndërtimit që të mos të devijohet nga leja e ndërtimit. Vijat e kuqe u kujtoi edhe një herë të gjithë ndërtuesve, të cilët nëse do shkelin lejet, emrat e tyre do t'i gjejnë në një listë të zezë, e cila do të jetë publike edhe për 5 vite dhe nuk do të marrin më leje. Këto të fundit do të përballen edhe me përgjegjësi në raste të devijimit të lejeve të ndërtimit, të cilat jo vetëm do të përballen me përgjegjësi penale, por do t'ju hiqet licenca për 5 vite. Të gjitha këto rregulla për disiplinimin e ndërtimit dhe kontrollit të territorit kanë hyrë në fuqi përmes një akti normativ të miratuar nga Këshilli i Ministrave. Penal